Të shtunën në Prive. Cilat janë ditëlindjet më të veçanta të Diellza Kolgecit? Ma ka bo një befasi të lezetshme. Çfarë thotë për muzikën Uki Latifi? Personale gjithë si modele kom pas ashër. Familja dhe puna e Adrola Dushit në Amerikë. Për 5 vite kam bërë Amerikë, Shqipëri, Amerikë, Shqipëri. Çfarë po ndodh me jetën private të Agon Amigës dhe cili është raporti i tij me Skivin? S'muj me bo fake në kurgjo, qa ma një zemra që të e thëmë. Sergio në Prishtinë për xhirimet e klipit, çfarë thotë për këngën e re dhe a do të bëjë bashkëpunim me këngëtar nga Ballkani? Në intervistën 60 sekonda përgjigjet Merita Spahiu. Kush do të mbajë turne në Amerikë, e cilët këngëtar po vijnë në bashkëpunim? Për t'i mësuar të gjitha këto, por edhe të tjera ngjarje interesante, na ndiqni të shtunën nga ora 19 në Klan Kosova. Prive, emision me Liberta Spahiun.